20% e fëmijëve në Shqipëri jetojnë në varfëri. Këtë theksoi në raportin vjetor avokatja e popullit Erinda Ballanca, duke kërkuar reformimin e shërbimeve sociale për të qenë më pranë të miturve që jetojnë në kushte ekstreme. Fëmijët përbëjnë një grup të rëndësishëm në Shqipëri, rreth 30% e popullatës së vendit janë në moshën 18 vjeç. 20% e fëmijëve në Shqipëri jetojnë në kushte jo të mira, në varfëri absolute, 21.4 në zonat rurale, 49.6 e familjeve jetojnë me më shumë se 4 fëmijë janë të varfër. Pjesa dërmuese e fëmijëve të pyetur gjatë këtij sondazhi ishin shprehur se shikonin të ardhmen e tyre jashtë Shqipërisë. Fëmijët tanë, ata që kanë gëzimin dhe entuziazmin më të madh për ta shijuar jetën, nuk e ndjejnë veten dhe nuk e shohin veten e tyre në këtë vend dhe në këtë realitet. Duke referuar raporteve të monitorimit që ka kryer ky institucion në qendrat rezidenciale dhe ditore, zonja Ballanca e vë theksin në nevojën për përmirësimin e kushteve të jetesës së tyre në institucionet e përkujdesjes sociale.